Un vinha em avião de vogelzinho. Menheiro se fieste. Si un. Cun timer cel mimosa edhe emer vajze ka një lumë. Un vinë nga një vend i vogël, zonj, me tradita të thjeshta njeriu, ku në mëngjes me shok mund të ulesh për një kafe, e të dehur nga rakia dhe kënga, të pret muzgu. Un vinë nga një vend i vogël, zonj, ku dhe biseden më të thjesht e ndes pasioni. O, oh, vajzat, vajzat din të qeshin aq bukur, edhe lapqe, ja mirjoni. Un vinë nga një vend i vogël, zonj, ku ndryshe flet Perëndia. Flet me sy, me zërin e një nëne, zonj, fjalë dashurie. Un vinë nga një vend i vogël, zonj, me njerës të thjesht, si unë, që urejnë me pasionin e një të çmenduri, dhe me pasionin e një të çmenduri, duan. Ndaj, më duhet, pa tjetër, të vete, edhe të shërohem nga e komplikuara. Unë jam njëri thjesht, zonjë.